Ja, pra, dhe gjusë doshër Musafir, pra, së Musafir, dhe me thonë, është dhe tjetë kjo një natë shumë interesante, me kategorit në ndryshme, me kampionon botëror, edhe afarist të ndryshme, e kësa i radhe e knasja jo në studio, ta kemi një afarist e re, posa sa ardhur me një entuziasm shumë, shumë, shumë të madhë, pra, që t'i filloj biznisin. Dhe me thonë, sa më e re, ashtë ma mirë, më shumë pare, normal, edhe e, duke e, u njëftuar kështu, ka da dale, edhe ne u njëftuam dhe me njëherë në kontaktin e parë, pra, e, Kemi biseduar, dhe këtu pra ne është Rogjina Bezati, e cila është një afariste shumë e re, ka ardhë në Norvegji jo shumë vonë Edhe ka fillu me njëre biznisin duke thënë mirëm rama dhe mirëse ardhë në radhë i linja Mirëm rama, nësë jo një i gjeta, thalim derit shumë përftesen. për ftesën Për nga ona ime, po mirë alushet se ka ashtu dëmonë ke ardhë këtë vitë fillim... Alas, kam bushur ako ma një vit. Alas, kam një vit, edhe oh. dhe sfida saj, ka qenë që ti ofrohet një biznesi, edhe atë, dhe duke hap një salon bukurie këtu, edhe tani, vetëm se po i ofrohet edhe klientë të nëryshëm, edhe ne e pomë në atë të rritin e numrit të kërkesave të ndryshme, edhe e pomë të rrugës të aftojmë sonte, vetë Roginë në studio, dhe të nga tregon nga afrë këtu, dhe neve dhe gjithë dhe tjeru që da në gjojnë, dhe, dhe, dhe më vonë këtë intervjistën që da zhvillojmë sonte. Praj, unë vëjnë nga Greqia, jam lindur, kam lindur në Greqi, po origina është nga Shqipëria, Elbasan. Elbasan tovë, neve ne e kemi shumë qefë, me <laughs> shtë adikë shumë fillim minere. Ne <laughs> kemi edhe ofër, në altet nga ona Maqedoni, sa ne kemi me ofër Elbasani, në nuk mund shkojmë Tiran pa u hindur Elbasan një. <laughs> po, <laughs> nuk. <laughs> Punon. Mirë, atëre ju tash vetëm se jeni stacionuar në shi, jo largostos, shumit e shqiptarve e din se ku a shi, aty mund të gjeni roginën me biznesin e saj, dhe thonë është një salon bukurie. Që ka ofron kjo salon në altet e, e salon bukurie, do në ndullim, prizura, thonjë, ja. regullimin e pra un jam ajo që bën sonjt, po. është një vajzë tjetër që bën çerpikët, edhe tjetra është për bijuterit. Po, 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 Oh. Mirë, tash ne, ne, unë edhe me tu shë jemi i moshkuj, edhe nuk nga karo me shku oh. me në salonet bukuris, me, me gjithë do të në Por, nuk i dim fjall, nuk në ditë të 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 ndryshme. Tre punë të ndryshme, po, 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 po. ndryshme kështu që për për hmm. femra domethën. Po po po. A ka pas rast që mund të marrë do të thënë një dhënë Po ka pasur. Pas ka pasur. <laughs> po. Un mendoj që moshkullt është thonë nuk i rregulloj, po vjetra vetrat vet, mund t'i rregullojnë ashtu. I rregullojnë të, të gjitha, ka ndryshuar ka jo kohë që kemi kaluar tranzicion ashtu tash deri takojmë kohra të ndryshme që që bukuria është një ndër uh, ato që i kërkohet më së tepër me. Do të thënë jo për neve që i më kalut 50 ato, po gjenerata më e më të rëndë që janë. Ne as nepi ai filteri snepit nuk na sponsor rregullon e ju mu. Ne mund mund vetëm se ti ftojmë gjithë ata që shkojnë te Rogjina dhe të bojnë domosdoshmë tretmane të ndryshme të bukurisë, domos gjinin femërore. Ku gjin det lokali, për shembull të është lokacioni? Është afër Shi Store Center është një rrugë më lartë. Është në Idritsvajën 11A. 11A, Idritsvajën 11A, kjo është më jo. me cek, domethënë. Po, po. Ëh. Mm -hmm. Edhe mm -hmm. ato gocat janë shqiptare dhe ato apo? Jo, ato janë nga Estonia. Ëh. Mm -hmm. Edhe unë njoha me ato e, vajta për çirpikt. Edhe ajo kishte idenë që donte të, të hapte një dyqan dhe më propozoi dhe mua an interesohem mm -hmm. apo edhe thash pse jo. Le ta nis këtë. Po shumë mirë, Evelin na kjo po na motivon më tej për gjuhën ajo shqipe, që e flet shumë bukur, duke di se e lind Greqi, je edhe ti realitet një, një migrant që sigurisht ne që jemi këtu në Norvegji, po ne kemi marrë vonë, kështu që gjuhën si shqipe e kemi kalit në vendlindje dhe kemi marrë këtu pastaj pregaditon, po ja me fëmijët tan tani kemi probleme shumë se shumica aty ne zgjin flasin në shqip, edhe f, ndoshta pak edhe hiç, kështu që ne po mundohme, gradualisht të mësojmë diçka të më elementare. Por ja chirurgjina e din gjuhën shumë mirë, ka orta është edhe me pak shorti këtu në Norvegji dhe mund të thash, është një risk i, i ytit, do shta, të thotë të fillosh me një biznes në Norvegji, po jemi në një shtet fort, kështu që nuk ka problem, po tash neve po ta ndihmojmë dorasta pak me valët e radio linjës këtu, edhe me programin ton që po shkojmë live, me video streaming që na shikojnë edhe shumica e tash atyre që i kemi për momentin. Por ata më vonë që ata vizitojnë faqen tonë dhe takohen me këtë intervistuen që do e bojmë sonte, është mirë pra ta vizitoni salonin e bukurisë në Shi, në rrugën Idrit Zvaj. Ju përpresim. Faleminderit shumë. Atë e ke Idrit Zvaj 11, 11. Po ju rrugina punon çdo ditë atje, po? po? Nga hënia deri të premtën. Weekende vekni. Sot të isha deri në 7, deri në orën 7. Po, oj, sa bukur. A të tregu pak inspirimi i Rozhinës, për shambë, për me fillu me këtë punë, ose mu marë me këtë punë, edhe normal që të ashtë ere edhe ki me edhe për studime edhe për diçka puna tjera, do një diçka ndër po ku erë kjo inspirimi për këtë? Që vogël, e vogël jam marrë me, me thonjt, me bukurin, me flogët, me të gjitha këto, me motër në time, kam një motër binyake, edhe dhe ajo bën të njëjtë gjë, <laughs> dhe më thëmë jemi të duja, ishim gjithmonë bashkë, në të njëjtë në shkollë, vajtëm së duja më përsojnë, edhe kjo është dhe më thonë ndra ime të hap një studio të madhe edhe ti ketë të gjitha brenda. Hmm. Po pëse në shi, për shambull e jo në Oslo? Ashtë uh, vështirë, besoj si filim, uh, do arri atje, besoj. Hmm. Ta është nga klientët, ke nacionaliteteve të ndryshme, po të vizitojnë shqiptare dhe po bajnë vopë kur në dëgjojnë që je shqiptare. shqiptare? Dhe grekë dhe shqiptare dhe nga të gjitha vendet hmm. dhe norvigjezë dhe plot, plot. Po, është të rritur gogja. Kjo është, du me thonë, një, është një punë që viteve të fundit është bërë shumë e madhe në shumë qenda mm. zejtare, në shumë qenda atë ndryshme, gjithmonë një në ose 3 ose që punojnë me mm. këtë, këtë punë po. për shemë. Po, qëka është sfida në këtë punë për shemë? Mm. Cile është sfida ma e madhe? A është në gjyra, në gjitësi, a po? <laughs> Nuk e dim, na e ne nejmi... është mi... klientit shikojnë, dhe më thonë, Shumë të të klientve me një foto, edhe në ti je afer asaj që ajo do, dhe mësën, po, po. kërkon, po. Ka të bëj, dhe më thënë, edhe gjuha, po shumë flasin anglisht, nuk është problem. Dhe hmm. më thënë, gjuha, ku ka sfida tash për tash, e? Uh, besoj, hmm. pak. Mirë, po. Regina, tash ju, pasi që këne ardhë rishtas nga Greqia atje, me ndonë që trendi i, i bukurisë, tek femrat, është në nivel të njëjtë në rëvigji, sepse unë e në ah, kam vendua jo, jo, që gjithmonë Norvegjeset nuk fare, i apë shumë rëndësi. Fare, Nuhon, nuk i apë në rëndësi. Po, nuk është se në Greqia, apë po, në, po, në Shqipëri, si që, që jemi në... Po, unë me nëjë tani me këto salone që po hapen, do t'i apë një mundësi më atë mirë që në alë të të motivorën, sepse ne kemë thënë një fillim. Norvegjeset tëftohët, Norvegjeset tëftohët, ja që do edhe nga jonë, po qëmë bregdetin tona tje shqipt Dersa ne biseduam pak me mësusën maheret dhe aktivistën që i kishëm se Norvegia ka shumë senet mira pozitive, por ja që i ka disa punë në realitet që ne i kemë pasën desenje për para tyre, dhe kështu që ta është ka rëgjina dhe besoj që janë është mirë ti mëson që <laughs> duke të sa... duke në mirë, duke janë është loko është shumë e rëndësishëm për momentin, ta është trend edhe besoj që duhet të shkojnë, të apërojnë me kohën. <laughs> të gjitha vinë, kur vinë në fillim, vinë vin, bëjnë vetëm një, një njërë, pas radhës tjeder, kur e mbëllin takimin, euh, duan dhe një gjë ekstra dhe art, në ilar design kështu. So, për shembull, mm. hajde po thojmë e, e bën një punë sot. Edhe e, për thoj po folim tash. Për shembull, edhe e rregullon ato, sot në konvojën, edhe mm. unë normal që unë nuk jom feni, i falë që thon <laughs> vetë nuk jam fan i thojve. Mirë po, kur ki vajza nuk i çare, do të thon se pse ajo takon tash unë nuk mundi me me thon ju. Edhe e, so, so qëndron për shembull kur e rregulloni ato e, thojtë ato so ku e mundët ajo me pas, ato thoi, a, a është 4 ditë, 5 ditë, një avë? O, oh, jo, është uh, varet që farë brenë, dhe më thënë, është shelaku, gjeli, uh, përthojnë të gjatë. Uh, ajo mund të zhja si varet gjithmonë nga thoi klientes, uh, mund të zhja si një muaj, dy muaj, po është shumë, uh, nuk është, dhe më thënë, nuk e sugjerojmë ata si normal. Nuk themi që duhet të vi më herjet, se nuk është uh, mirë për shëndetin. Ok, mm. Edhe, edhe në të ku ju i boni edhe ato që janë artificiale, po. Nëse ka dikush dëshirë të vnoj ato, që po? si ka thojtë veta, në gjithi, edhe ngjitë po, ti po, po. që po. edhe ato i bëni, për shkak. Shumë shumë. Mm. Kërkojnë më shumë ato. Ato do të thonë se me çën origjinale vetë po, se ajo edhe merr kohë, për shkakun më mirë bojt. Merr goxhako. <laughs> Hmm. Po kjo është shumë interesant, për shembull puna e këtyve sepse normal që e, ka tash edhe varet çfarë çpunë njëri ka. Për shembull nëse ka ndonjë punë që punon fizikisht me dur, po, e, pak më thoj është problem, me thoj, <laughs> do të thonë do të marrësh çdo ditë, pse jo, edhe më mirë. Po ka edhe puna në, për zyren e për sa që punojnë për shembull është dhe mirë që duke në bukër, për shama ato dute ato. E po kjo, kjo është këna si e modhe, sepse edhe ne mësojmë, edhe, edhe ne e, jemi më shumë, do me thonë, e dinjetar të kësaj punës. Po, alësh, nga kërështë janë do të apisë kështu, thashë rëgjinën, neve burat, apo vetë gjinia mashkullore, kur rrim bashk me një që ban regullime e flokve, dhe më një berbera, apo mund të dhe ajë që i hjek flokët, ajë shikon kokë shumë herë, thot, e pas ke nevoj të i të flokët. A uh, Vepranë kështu dhe Rogjina, kërë jenë shkoshtëri dhe thu shoqeve no, oh, i paske nevojë nevoj për pak këtë regullin të tajme. Normal, po, ajo është gjë pa që shikoj, <laughs> okay. edhe i them. <laughs> Atere, ne duhet të marim e, nuse tona, edhe vojza pa. tona, ta, ta vizitojmë, t'i thojmë Rogjina, ju bënë për me mirë, po, oh. na mësëm shpesht, pas taj gjithdoj, jo, e në po, thojnë, hajde shkojmë të Rogjina. Jo, të shkojmë vetë pas taj, ne jam shëpë rrugën, <laughs> atë shkojmë vetë, alu, shko... Po, Rogjina, mund të në të regosh prapërsisht si janë mundësit për shemëll, që i ta largojmë në një prej, sidomos shqiptareve tona ason të që për në ndjekin, prej saloneve të e të të vindhe të atje një, një ofertë për shemëll të lbytë që të mene në rëgjishtë, që i për një mundësi që ta vizitojnë rëgjinën në shi, për të i reguluar thonjët me një shpimat volitëshëm se sa ata që i përdorin këto salonet të ostës. Në, në në, në për sa, të më A krasi me Shqipërinë është total. Mm, po shumë... edhe në realitet merr kohë, nuk është edhe shumë punë e shpejtë. Ne shkojmë merko, tek Berberi Xhango or... që kemi këtu, a në Oslo këtu. Ai na i rregullon flok për 10 <laughs> minuta, mua lukshi dy për në janë atë. Po është uh, shumë e uh, zjat kohë. Mm. Do edhe... të thonë 2 orë merr për për të zjasur. Okej. Okay. Po. Hmm. Ajo ku po ka po mirë për shembull ë Ajo puna e lodhje se juaj, se është bukur lodhje e punë, po. koncentrim, edhe nejtë në kodë keni qemikale aty. Për shqanë, nëse atu nuk këtër... Po shqanë, atu po. në Roma janë. Si e përballon ditën për, për shqanë, sepse kur vjenë shpitë normal për qemikaleve <laughs> edhe për e, klientve, se ka dhe klientë që i tashurdojnë edhe krytë. nuk është puna më të rrisht, e mirë të rishtë i në një karikë e kachorë. Hmm. është duhet televizësh. Oke. Okay. Po. Edhe e, a keni për shembull ndonjë ë diçka për klientët që e, ato 2 orë për shembull ata të shiqojnë televizion se të, të lexojnë diçka ose a keni ndonjë mënyrë? ofroj Kafe, i ofroj diçka për të pirë ose flasin ato në, në në për telefona. E tash në të kohë lidhet edhe kjo e, Alexia, cila është në iPhone s'po di kjo Siri. Siri, po. se e dëgjoj për shembull edhe kishte dëshirë ta porositë kur. Adresën e kërkoj. Adresën e kërkoj. Po. Ah, ah. Mirë, po Siri, si Siri, letrën aty në iPhone brana. Edhe e, po mirë, e Rozhina ne kemi dëshirë normal me me të promovu sa më shumë, edhe që të dinë njerëzit, e, sidomos e, e femrat, grat, e, nënat, vajzat, motrat, gjithë tu, ah. kur është puna te, te ndonje e, event, e, ndonje e, fest, darsëm, çka do Po fes, martesë ti. Ajo, a ka jo, mundsi për shembull që nëse ato dëshirojnë të vish ekipin tënd në shtëpi dhe të rregullosh? Oh, jo, ajo është shumë vështirë. Shumë vështirë. Sepse kam dyqanin tim tani, nuk nuk mundem të shkojmë po, për shtëpi. Po, nuk nuk është nuk është e nuk është e mundshme. duhet vin atje. Po. Të porositin kohën edhe po, dhe vin po, atje, po. po. po do të thonë keni terminë mm. mirë e cekua luftëtar termine edhe keni dropin, do të thonë që mund të po, po. vin pa pa procedurë. Të dyja. Të dyja. Mm -hmm. Po mirë shumë, në altë të kjo ishte klasi që sonë të ishte ti me neve, Rogjina. Falem dhe shumë. Edhe pse e ke edhe me bashkorti me vete edhe ke kunatën këtu, <laughs> ne ata i lamë që presin, sepse u së tërgjat pak programi, po, mm. por ja që ja rritëm të, të realizojmë edhe interesën me juve këtu dhe që ofrojmë një mundësi shqiptareve tona grave tona, dhe më thonë, gjenis femrore, vajzave tona, si do mos motrave tona, që ta vizitojnë salonin e shqiptarës tonë, Rogjina Bezeti. Bezati. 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 A, Bezati. <laughs> e, thon, Bezati. I dretzvajen. I dretzvajen. Njim njim dhe më thonë, në, në shi, edhe njerë adresën, i dretë vajen një mëtjeta. A ki pasë, rastu shemë më orë, se, në ne shqiptarë pa kemi kur është puna të flamuri edhe të shqiponja, jemi pak, nuk jemi normal, normal, se e dojmë shumë, a <laughs> ka posë rast që ka orë dikushe dhe ka lipë mi jo, bo krejtë, jo, jo. se është pak zorën me maru zor. shqiponjën atë në thoi, si dhe mos të flamuri e Kosovës nëse vjen dikush në është shumë zorën, se ato yjtë ato është pak... Po, jo, jo, janë të thjeshta. Janë të thjeshta? Po a është mund aqo mund si për shemb të keni ndonjë ngjitse që është që shton sticker? Po po po. Sticker, e... a? Që mos mi lyj ato me kimikale vetë. Po nuk duket se ka, po nuk kam kërkuar më për ato. Po më e për shkutë shtëpia për shemb vetë miqit atë që mos mulot ju. Po. Ka, dhe ka, ka edhe ashtu, edhe kush e ka këtë mundësi ti ato, me të shumë të tash. Mm. Në dorsëm edhe të Un, Unë një vetëm se e cek edhe në fillim vetë ju Regina Regina se ju pordoni domthon nga ata në materialin domosht kvalitativ edhe një men që ka kosta ajo, por ja që mund të qëndroj gjatë. Mm -hmm. Një regullimi t'il mund të që qënë në disa muja, ja, po oh. <laughs> du të regullohet nështë ta me ha. tre javë, një muaj është... Unë menoj që e atë e reja vlinë të, të, të regullohen gjithë ato shqiptare tona që i kemi, <laughs> se i kemi kjef edhe festat, i kemi kjef edhe po, të ahengjët e ndryshme që i bohen, është mirë pra që i dhe dukja tjetë të tyri në nivel, derisa vetë rëgjina e regullonë thonjët, di koca tjera e regullojnë të më hënë, qka bënë tjera, ta di koca tjera? A, qërpikët e dhe po? bijuterin. Bijuterin. Më hënë që e keni një përgaditje komplete. Po, po, komplete. Edhe mund të qëko një në hëndë ne kemi edhe shumicën e raste disa festa që i bojmë në shia të natë salën e male, kështë që mos u largoni nga kjo salon pra ku e ka rëgjina tani me dy koca tjera dhe... Dhe më në mund që fletë Shqip, sepse ju për e vetë sante dhe për shikoni se është e rritur në Greqi, por prapë i ka edhe tra dita të dhe gjuhun me vete, të gjuhun Shqip. Në gjinë, adë të indimojnë pa klientve tash, të ata që i kanë regullu edhe qërpiket ose thojt në gjithë ato. E qka du të kënë kujdes gjatë kohës dhe sot vinë e në tjetër? Qka du të përmbohen për shama? Uh, të jenë pak Më të kujdeshme, dhe më thënë me thonjet, jo, kur hapin gjëra, apo të kderet, kur i zejnë, gishtat, nuk e di, dhe më thënë këto janë më kryesore. Më spenë për edhe shumë cilëlarin ashtëta? Pak celularin thash më jo, s'ka problem celulari. Se di që më vethoj ti thua nuk mundën edhe këtej në shkollë jo, dashamirë jo. po. Na lut dhe sa imit te celularin ne kemi disa na përshëndetje edhe ke nga babi yt një përshëndetje ajo më ran në sy edhe para. Unë un, u dash tash ta marr celularin dorë dhe dua të lexoj pra nga babi yt te ke thotë tu realizoshin ëndrat zemra e babit shkofsh lart më lart. Falem derit shumë. Besoj që gjithë të prindi ka dëshia që fëmijët e tyre të arrisin majat e sukseseve. edhe ne i dëshirojmë, dhe me thonën, vajzës të uaj, zot, zotri lirë, që të arris qëllimeve, limjeve, po është mirë shtetë që mund të arris shumë shpet. <laughs> edhe do t'a këtë dhe përkrajnë edhe shqiptarëve tonë, këtu besoj edhe shqiptarëve tonë, edhe radiostacionit tonë që kemi këtu në Oslo. Gjithashtu, Sokrat Koreta, sukses e zemra, bjeri, Flora <laughs> Lezi, po ashtu ke përshëndetje ka Tatjana motra në është nështë ta po? Kalim edhe bericu. ke Mariana, Hoxha, Lenci, Lenci, Bravo Rogjina. Ëh, uh, kështu më radh sepse ndeve mund ta edhe përzihen tani me vin një, vin një ma vin për plotë për plotë përshëndetje urime normal për punën e re edhe sidomos për punën që e bën ti sepse për vajzat edhe për gratë edhe për nënat e motra gjitha ato kjo është një punë vetërtet që e kanë dëshirë se unë i shoh vet edhe në shtëpinë time që blihen këto e, e, të, gjitha. të gjitha edhe punon edhe e, kemi shumë ngjitse në për tavolinën sipas të vajza e, ku prishën tavolinat normal se ato ngjitset nuk janë të mira se fshi ato. Mirë po, atëre propozojmë pra që të shkoni të rëgjina, mos i prisht një mos bleni gjera që në të lira, sepse nuk ju më bon në gjithë. <laughs> ju me presu. Ju me pretë rëgjina pra që të abonë në mënyrë profesionale edhe i ki dy mujë. Pasaj prap shko mas 2 mujë, kështu që mos hargjoporen në Henis Mauris ose dikun ato të lira mi ble. E sidomos në internet e Alibaba që i, i porositin që pikt. Po, po, në vishë. Gjusë plastikë, gjusë ato kimet pa, pa, kalit, nuk është mire. Duhet vini për shumë të Regina original të bjani. <laughs> Neve, besoj që ishte këna si edhe njerë, për themë unë edhe për dëgju së anë edhe për ata që përna shkruin edhe për vazhdojnë shkruin ende, sepse unë e shohë që ke ke shushri, gjanë, do shta nuk e ke gjithë në Norvegji, po e janë i këtu, sepse e këtë i mirë, e janë i gjithë këmë i vend, këtu se Norvegji është e malë, edhe të të këthejme njëherë me në lingjë, gjithë do të shvillojme edhe biznesin edhe shtetin tonë, në formë më, më të mirë të mundur. Po rëgjinë në kemi këtu dërsa është, rëgjinë këtu, atë e t'japim mundësin, t'a përkrajim, deri në maksimum sepse nuk kemi shumë sallone të bukurisë nga shqiptarët tona këtu në Norvegji, sidomos në, në Oslo dhe ja vlen që ta përkrajmë edhe në altet do të nga këshilon, do shtë adhe nga e, vetë mikrofoni i radi linjë sante se si do t'i mërbajnë, se do shtë vetëm se ka pas nga klientet që i, i kanë reguluar thënjët dhe kanë i kështë i shpetë dhe nuk kanë mund t'a kapin me një herat se si do t'mirbajnë, pas ta e tho. Po, po. E për një këshilët, më atyre që kanë regulu, thoi si do t'mirbajnë, deri seancën tjetër që do të vinë ti rregullojmë pastaj. Po, po. Varet gjithmonë nga klientja. Po. Po mirë, ë Rozina ne më vetë falenderoj shumë që erdhe, edhe e, e bëm këtë bisedë bukur. ë Me siguri do të takojmë edhe herë të tjera, një ditë do vime dhe të vimë edhe të titavojmë një live streaming në studio e tek te ju, do të thonë studia e juaj, atje te Beauty. Shumë. Por e përfund pasi që jemi në pushimet verore tash e, e, sidomos në pushimet verore nuk po foli për moshkë, se dhe moshkë të shumë me frizura mm -hmm. me sene, po si mos e femrat të regulohen qatë shumë, e... që koha, që duhet luki me qenë qatë që mirë, që më zvetë. Mm -hmm. E është, që ka duhet në të përmbohen, për shambull, se është në dzeti, është temperatura lartë, me qërpikët, me ato gjitha, me thojtë, që ka duhet në ta të kjenë kujdesë? Për qërpikët nuk e disë si jam unë që... Mos me qitë ishë nështë? Nuk e di. Okej. për thonjet s'ka ndonjë gjë. Do të thonjë, themper... vapa nuk uh... Jo, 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 jo si gjë. Zolli, ndurs mës, rassist, pipirish, në ku shkojnë atje mos rastisht pi prishin pi zoll. Krypa nuk ju bën kujt. <laughs> jo, jo, as si gjë. Do të thonë mundën lirish martë, me artologjinë nesër me rregulluar dhe munisa. Po. <laughs> e po për pse jo? Atëherë ose ta shpëlojmë kohën e pushimeve. Fillojmë të shohim që është më mirë të shkojmë të rregullojmë për këto se atje se po na thënë pastaj ju mergjtarët që vinin nga jashtë ose vini dhëmbat i rregulloni këto ose lukën, frizurën, thonjë një diska. E kemi rëgjinë këtu. Kështu që ne do i regullojmë këtu dhe do shkojmë ma dje kështu. Leni lektë këtu, mos jalë e atje, bravo. Ate rëgjina, ne të parëmdojmë shumë që ishte sonë të mëni. Të si rëgjimë sukses e shumë në të ardhmen, në punën e gjitha atje. Ne do të jemi gjithë më përkras dhe mbështetës. Talem shumë. Talem derit. Suksese.